Kryeministri Edi Rama ka reaguar për herë të parë lidhur me akuzat e gazmendbardit ndaj vëllait të kryeministrit Olsi Rama. Me ironi thersa Edi Rama e quan deputetin kërkues si gazmend B. B-ja në gjuhën shqipe ka shumë nën kuptime. Janë disa fjalë që fillojnë me B. Në vijim reagimi plot i kryeministrit Edi Rama. Gazmend B duhet të prehet me durim dhe spaku do të ndryshojë lidhur me vërtetësinë e zbulimit prej tij të trafikantit të pa identifikuar, siç priti me shumë durim për plot muaj radhën tek salloni i Blendi Fevziut për ta prezantuar këtë zbulim të madh, çka tregon se nuk kemi përpara asnjë urgjencë të posaçme përveç turavrapit të një shërbëtori ambicioz për të fituar besimin e padronit të ri. Të treja pyetjet që autori i zbulimit më drejton mua nuk kanë asnjë lidhje me asnjë realitet faktik. Ato burojnë thjesht nga hipoteza mbi të cilën ngrije zbulimi i tij për të cilin ai është kallëzuar më njëherë në spak nga vllai im trafikant. Për më shumë rikujtoj këtu se çfarë është në dorën e spakut dhe çfarë do qofte për këdo, aq më tepër për tim vlla, nuk është dot në gjuhën shqipe dhe nga ana tjetër një interpelancë parlamentare ku gënjeshtrat e pathëna publikisht kthehen në pyetje për subjektin e tyre. Do të njënte çdo gënjeshtari të drejtën e padëgjuar në kërkesë të llogarisë për gënjeshtrat e tij. Ndërkohë që rregulli elementar i kësaj bote që kur njeriu i dal nga shpella organizuar shoqërisht, e do që gënjeshtari duhet të jap, jo të kërkojë llogari. Kështu që nuk është gjëkundi në përputhje me asnjë detyrë, në asnjë shkallë time të tolerancës ndaj ultësisë njerëzore, por as në niveli minimal të dinjitetit të kuvendit të ligjvendësve të Shqipërisë që unë të ul në tokë çmimin e kohës të nevojshme për punët e mëdha të vogla që kam detyrë të ndjek si i përzgjedhur i popullit në drejtim të vendit. Për t'u angazhuar në një ndërveprim verbal me një shkelës mendjele të ligjit, të çdo zakoni të mirë të këtij vendi, një kallëzuesi sapo kallëzuar për kallëzim publikisht të rrem dhe për çfarë? Tamam për çështje për të cilën ka fituar një gjyq për shpifje, me një vendim fajësie për padronin e vjetër të gazmend B, shtetasin Lulzim B. Siç kanë fituar deri tash edhe 11 gjyqje për shpifje, 10 të tjera janë në proces. Për të tjerat sa jesa të ngjashme me të tjerë shërbëtor të zellshëm si ky dhe vet padroni i ri i tij. Një tjetër B, ku e ku më fatkese sa B-ja i mëparshëm, as pak rastësisht i vetëm ish president e kryeministër në historinë e Evropës, i shpallur në ngrada nga Shtetet e Bashkuara për korrupsion madhor dhe minim të demokracisë.